Kënduar stop, ndërsa tani është një moment të cilin unë realisht me zi po e prisja. Është momenti që në këtë skenë të madhe dhe të rëndësishme, prestigjioze, të vështirë, të kem një njeri të veçantë. Nuk kam dashur që këtë festival ta prezantoj vetëm, kam dashur që ta ndaj skenën me një artiste që e vlerësoj, që e admiroj, që e dua, që e pëlqej, që e emocionon gjithmonë. Çdo shfaqje e saj është një sukses. Është e jashtëzakonshme në interpretimet e saj në skenën e teatrit, është absolutisht e shkëlqyer në kinema, kudo ku ajo del. Dhe jam e sigurt që do të lërë një përshtypje të shkëlqyer edhe si bashk prezantuese imi asonte, ftoj të ndajmë skenën me Olta Daku! Falë se me zjetë. Mi mbroma. Faleminderit, Arbana, që më ftove në fund. Faleminderit. Rofsh. Tani që po mbaron, rofsh. Nuk jemi në fund. Edhe okay. The, me qatë ambush. Jo. Po marë Oltën, a? Do më thënë nuk e di, me gjitha të këtu duke dhe konkurenca jonë prej vitesh, sepse vërtet e tilë ka qënë që nga gjeni u vogël, që ti ma more si format, sepse gjeni u ka qënë imi, 12 valzime pa një të premte, ma more, do më thënë ethet e të shtunës mbrëma, e tjerë, ke filluar të marrësh dhe emisionet sportive. Unë, sportive jo. Po dhe ne lëvizim topin, mirë, Arbana. Më thonë, jo vetëm ti, por me jetë, okej, okay, ky është realiteti dhe vim tek kulmi i konkurencës tonë, Big Brotheri. Që, le ta themi, apo jo? Kë Big Brotheri ka qenë imi. Se pas kam ditur, me thëmë drejten. Jo, asun se dia, por e mora vesh. Dhe, pastaj, ajo që ti më more, ishte Eduardin. Kush? Eduardin, ka qënë imi, unë nuk është se e kam takuar në njerë, por jam e bindur që po ta kisha takuar, a i do ishte imi dhe Eduard të lutem. Falenderit për Eduard të gjithjen, falenderit. Ja, kjo është. Eduard, të lutem, në qofë se ti e dakord, më lëviz një kamera këtu që ta... Ja, kamera, ja, urdro, fjallë e vërtet. Fjallë e vërtet. Mi gjitha të, s'ka problem. Nuk e pas kam ditë. S'po në lëtë bëjmë asë fmi, të gjithë fmi të i bënë ti. Do me thënë, hap televizorin, Arbana me barë. Okej. Okay. Iku, i pari, i dyti, fmija tret, fmija katër... Jo, tre kam. Gjithë si tre, po ti e ke një këtu në bastë. Në bast, po në bast, s'ka. Në më thënë, nuk e di, me gjitha të, unë jam e lumëtur që mëftove në këto minutat fundit, edhe përshëndes dhe jurin, e ndëruar legendën, tonin, të ndëruar rritën, profesorin, e me album kam bërë shumë duete, sepse unë jam edhe këngëtare. Oh, vërtet? Dhe genci im. Genci im. Inshallah nuk ma merë dhe këtë, Arbana. Genci si e? Mirje, si kalove? Sa bëhet? Ke qeftë të këndojmë në njërë bashkë? Okej. Okay. Do vi momenti ndoshta. Por Arbana mund të them që e bërë shumë e bukur. Oh, faleminderit. Edhe s'më le radhë, po edhe ti e bërë shumë e bukur sot, shkëlqen. Të falenderoj. Unë ndryshe nga ty jam bio. Bio jam... mbajmë edhe unë, po. Jo, ti e bërë, unë nuk jam, dhe më okay. Kjo që duket, okay, po deshe provoje. Oh. Nuk ka. Qatë provoj? Që jam bio, dhe më thënë, ja, për shumë, unë, ja, për shumë. Ja, duket që, për shumë... Qatë duket? Jo, më falë, po, dhe më thënë, këto janë të mijat. Tani këto unë... janë të tuat? Të mijat janë. Se di... Nuk e di, do me thënë, se si më duket, se di? Jo, të mjat janë pak me qumë, është po të mjat janë. Mirë, okej, okay, dakord. Me gjitha të Arbana, unë desha të them që edhe unë e kam eloku kukulensën të ndë. Okej. Okay. Do me thënë, dhe ajo që desha të them është që... Nuk e di, po... Se zdi dhe si ta them tani.
Ato gjemi shembi? Apo dhe ato e ke spostuar? Ke... Si s'po e shofë? Në më thënë, nuk e ke marra si spektatorit shkretën? Jo, po në ndje nga shpia me siguri ka qene lodër, kam baruar punë. Nga shpia, në më thënë, nuk i shkoj kjo vjetë, tani gjemi nuk i vjen si vjetë. Jo, ja. Në më thënë, jo ja shokje, zemër, shokëria është vetëm shokëria ime me Elvana Gjatën shkretë. Ska. Me gjitha të unë do doja të bënim një selfie, sepse jo për të mbajtur mënd të kujtim, po për të shtuar followerset e mi me të ndrejtën. Okej, okay, pa tjetër. Nëse mundet, dhe mëse s'kam celular. Celular, celular, nësi një celular, ju lutëm asumë se kam celularin për momentin. Dhe do doja... Ja marim Gencit, do në japësh një celular. Gencit, do bishë në japësh celularin të në lutëm? Po. A... Kujdesku po kujtë. A tërë Gencit sa e ke kodin? Kodin, sa e ke? Da duhet kodi, Gencit. Vetëm, jo, vetëm WhatsApp, vetëm WhatsApp, nuk është se... Jo, mirë, mirë, okej, okay, s'ka problem. Atëherë, le të bëjmë, falenderit, Gjenci, falenderit. Mund bëjmë një selfie? Po, do ta bëjmë një selfie, pa tjetër, vetëm se duhet ta... A bëjmë një selfie? Duhet ta postosh direkt. Bëjmë një selfie? Gjithë bashkë. Super! Woo! Postoj direkt, ha? Direkt, falenderit. Mund ta marrë, apo? A, të duhet pa tjetër. Atëherë, Arbana, unë përbë një gjiro këtu. Okej. Okay. Dhe do këthejmë për sëri. Okej. Okay. Qa do bësh? Do kërkoj për diçka. Qa mund tjetë? Që është do kërkoj për një balerin. Okej. Okay. Okay. është e mundur? Po, shikoj njërë nga prapa skena. Nuk okay. besoj që do gjesh shumë, po okay. mund tjetë është një sy. Faleminderit, Arbana. Okej, okay, të presë pas taj prapë. Mirë pafshim. Faleminderit. Olta Daku, zonja dhe zëtri. Që të mendosh e mora vetë, ë? Mirë e bëj që nuk e ndaj skenën, më thon drejtën.